Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 15 në radiotelevizionin publik të Kosovës. Kryetari i Aleancës për Shqiptare dhe një ndër liderët e Vlenit, Arben Taravani, ka ardhur në Prishtinë për të takuar me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. Taravari ka hyrë në ndërtesën e qeverisë së Kosovës ku në këto çaste ende po zhvillohet takimi me kryeministrin Kurti. E presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka zhvilluar një bashkëbisedim me ish-sekretaren amerikane Hillary Clinton për ekonomitë e zhvilluara dhe gratë fuqizuara dhe ka potencuar se parakusht për këto janë liria, paqja dhe demokracia. Osmani ka shkruar në Facebook se ka falendëruar ish-sekretaren, ish-presidentin Bill Clinton dhe popullin Amerikan që ka ndihmuar Kosovën që t'i gëzoj këto të drejta dhe gjithashtu që vazhdojnë të ndihmojnë Kosovën që zërisaj të dëgjohet në përbot. Në kuadër të vizitës një ditore, presidentja pritet të takohet edhe me homologun bulgar Rumen Radev. E kryeministri i vendit Albin Kurti ka pritur në takim ambasadorin e mbretërisë së bashkuar Jonathan Hargraves. Në njoftimin e zyrës së kryeministrit bëhet e ditur se temë diskutimi ishin rezultati i mbledhjes së Këshillit të Evropës, çështjet dypalëshe dhe rajonale si dhe projektet e përbashkëta. Në takim është folur edhe për rezultatet e takimit të tretë të 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor për planin e rritjes që u zhvillua në Kotor të Malit të Zi dhe deklaratën e përbashkët nga ky takim. Ndërko, eurodeputeti holandez Thijs Reuten ka reaguar lidhur me mos përfshirin e Kosovës në rendin e ditës në Komitetin e Ministrave të Këshillit të Evropës. Në profilin e ti në platformën X, eurodeputeti shkruan se shtetet antare të Këshillit të Evropës janë për ullur Serbis, duke përmendur Gjermanin, Italin dhe Francën. A i ka ritheksuar se Kosova ka përmbushur të gjitha kriteret për të bërë antare e Këshillit të Evropës, po ashtu ka fituar mbështetjen e shumicës së madhe të deputetëve të shteteve anëtare dhe i takon Këshillit të Evropës. Fundi i qetësimit të Vučićit tani ka shkruar ai. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Jeffrey Hovenir, ka takuar personelin amerikan të dislokuar me komandën rajonale në lindje të misionit të KFOR-it të udhëhequr nga NATO në kampin Notting Hill në veri të vendit. Ai është shoqëruar nga komandanti rajonal i KFOR-it, kolonel Jason Becker, i cili e informoi atë për kontributin e SBA-s në aktivitetet e përditshme të KFOR-it në mbështetje të sigurisë së qëndrueshme në mbar Kosovën, thuhet në një njoftim të KFOR-it. Ndërkohë, Becker e ka quajtur këtë një takim produktiv. Mbrëm pas mesnatës në rrugën Klin-Gjakovë, shembur dheu i cili ka blokuar rrugën. Qamil Feta, drejtori Departamentit për menaxhimin e rrugëve në Ministrinë e Infrastrukturës, deklaroi se po bëjnë të pamundurën që të zhbllokohet rruga, duke sqaruar se rrëshqitja e dheut është shumë e madhe e po ashtu është dëmtuar edhe hekurudha. Të bëjnë për pamundërën që një që rruga të jetë funksionale pjesërisht ose me aktivitet jashtëzakonisht të kontrolluar. Rruga të jetë brenda ditës e lëshuar për qarkullim në nësoza dhe kërë që shkënë e nësoj. E keqja kësajnë është që ka ndodhë, e mira kësajnë është që nuk ka pas viktima, e para e dyta që kompanija është në aktivitet të plot, është dhe aktivitet për të hapë rrugën, dhe me aktivitetin e sotë shumë edhe, ditën e nesërë me besoj se rruga në tërsi do tjetë hapër, por gjithësësi deri në përfundim të tërë këti projekti, kjo rrugë do tjetë me kujdes jashtëzakonisht dhe qanë nga shfrytëzuesit e saj, qoftë me automjet të rënda, qoftë me automjet të tjera private, qoftë edhe si këmësor apo në mjë. Vazhdojmë me lajmet tjera. Kryeministri Albin Kurti dhe Ministri Financave Hekuran Murati në shënimin e fillimit të pilotimit të skemës për reformën e asistencës sociale në Kosovë, deklaruan se në Kosovë ka rritje e zhvillim në çdo aspekt të jetës.
statistikat e rritjes së vendeve të punës, uljes së shkollës papunësis, rritjes së punësimit të grave dhe trive, rritjes ekonomike, rritjes së qarkullimit bizneseve, e rritjes së të hyrave buxhetore pasqyrojnë qartazi suksesin e qeverisë sonë në këtë drejtim. Nga 331.742 vende pune në mbyllje të vitit 2019, në fund të vitit 2023, pra për një periudhë 4 vjeçare, kemi 419.126 vende pune, apo mbi 87.000 vende pune më shumë, apo mbi 26%. Mëtej, nga një rritje ekonomike prej 1 miliard euro për 3 vite gjatë mandateve para qeverisë sonë, kaluam në një rritje ekonomike prej 1 miliard euro në vetë me qeverinë tonë. Nga një rritje e të hyrave buxhetore prej 1 miliard euro për më tepër se 10 vite para nesh, kaluam në një mbledhje të hyrave buxhetore për 1 miliard euro më shumë për 3 vite qeverisë. Ndryshimi që po bëhet përmes këtij pilotimi që pastaj do të transmetohet edhe në ligjin e ri për skemën e asistencës sociale është ndryshim thelbësor, sepse fillimisht pra e trajton çështjen e diskriminimit që ka qenë pra që familjet është dashur të kenë fëmijë nën 5 vjeç në mënyrë që të kualifikohen dhe të marrin asistencë sociale, por ndryshe përjashtoheshin momentin kur fëmia mbështet 5 vjeç. Dhe në anën tjetër ka qenë problematike sepse saher që një familje ka tentu me gjeneru të ardhurat, qysh në mujnë e parë, sa do të voglet kënë qenë të ardhurat, ka pas rastet kur kanë qenë të angazhuar si vëzhgus apo komisioner në zgjedhje për vetëm një muaj, dhe vetëm për atë muaj që kanë marrë hyra, u është ndërprej skema apo asistenca sociale. Qeveria e Kosovës ka njoftuar se me kërkesë të disa komunave nga sot e deri më 24 maj është shtyra fati i regjistrimit të popullsisë. Si pas propozimit të Agjencisë Statistikave të Kosovës, nga data 18 deri më 24 maj, regjistrimi do të zhvillohet vetëm nga stafi i rregullt të Agjencisë Statistikave të Kosovës, i cili do të mbulojë tërë territorin e vendit për rastet kur identifikohet një individ ose ekonomi familjare që për çfarë do arsye nuk mund të regjistrohej më herët. Ndërkaq me propozim të Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe Agjencisë, regjistrimi i diasporës në përmjet portalit e-Diaspora shtyhet deri më datën 31 gusht. Vazhdojmë me lajmet nga bota. Gjykata e lartë e OKB-s po dëgjon një përgjigje nga Izraeli ndaj akuzave të Afrikës së Jugut se sulmi i tij në Rafa është një përshkallëzim e një fushate gjenocidi në Gazë. Izraeli ka akuzuar Afrikën e Jugut për shtrembërim të realitetit në përpjekjen e tij për të detyruar gjykatën e lartë e OKB-s ta detyroja të ndaloj fushatën e saj ushtarake në qytetin Rafa në Gazën Jugore. Izraeli ka thënë se ofenziva e Rafa është çelësi për poshtjen e Hamasit pas sulmeve të shtatëtorit. Izraeli ka theksuar më parë angazhimin e tij të palëkundur për të respektuar ligjin ndërkombëtar dhe ka quajtur rastin e Afrikës së Jugut krejtësisht të pabazuar. Gjykata ndërkombëtare e drejtësisë mund të marrë vendime ligjërisht të detyrueshme në mosmarrveshjet midis vendeve, por ka pak mundësi për të zbatuar urdhrat e saj. Afrika e Jugut argumentoi të enjtën se Izraeli duhet të ndalojë fushatën e tij ushtarake nëpër Gaza si një çështje urgjente, përfshirë në Rafa, ku më shumë se 1 milion palestinas të zhvendosur kanë kërkuar strehim. Gjykata tashmë po shqyrton një çështje të ngritur nga Afrika e Jugut në janar, që akuzon Izraelin për kryerjen e gjenocidit kundër palestinezëve në Gaza. Në aplikimin e saj të fundit, Afrika e Jugut po kërkon gjithashtu ta detyrojë Izraelin të lejojë qasje të papenguar në Gaza për punonjësit e ndihmës, gazetarët dhe hetuesit. Aplikimi i fundit është i katërt që Afrika e Jugut, partia qeverisëse së cilës ka një histori të gjatë solidariteti me çështjen palestineze, ka paraqitur në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë kundër veprimeve të Izraelit në Gaza. Izraeli filloi ofenzivën e tij në Gaza pasi persona të armatosur nga grupi palestinez në pushtet Hamas nisën një sulm të paprecedent ndaj Izraelit më 7 tetor, duke vrarë rreth 1200 njerëz dhe duke marrë peng 252 të tjerë. Të paktën 35303 njerëz janë vrarë nga Izraeli në luftën në Gaza që atëherë, sipas Ministrisë së Shëndetësisë së territorit të drejtuar nga Hamasi. Të nderuar shikues, ndoqët lajmet në RTK bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për kohën që ndatë me ne. Mirë pafshim.